Përqindja e papunësisë në Kosovë vazhdon të mbetet e lartë. Për shumë njerëz, puna mbetet dëshira më e madhe për të arritur, por qasja në tregun e punës është edhe më e vështirë për personat me nevoja të veçanta. Fatmirësisht, fatin e njëjtë nuk e ka patur Vjollca Deliu nga Ferizaj. Ajo thot se edhe pse është me nevoja të veçanta, punën e bën njësoj si personat e tjerë. Deliu tregon se ka një vit që është punësuar në rrjetin e marketeve Viva Fresh Store, duke theksuar se punën e saj e kryen me shumë vullnet. Në momentin kur unë kom përfundu shkollën e masme, jo më regjistru në fakultet, kom fillu me kërku punë, më ka arë shumë shpejt, edhe jo më punësu me një harë. E sa është të vështirë për kërku punë? Jo, si është të vështirë as pak. Ma nuk i ki problem? Jo, se kam problem. Deliu i konsideron absurde paragjykimet e shoqërisë, se personat me nevojat e veçanta nuk mund të punojnë si të tjerët. Personat cilët nuk janë me aftësi të kufizuara, mendojnë që personat që janë me aftësi të kufizuara kanë shumë vështirë me punu dikon ose dhe me studiu ose diçka, po kemi shumë raste konkrete, persona me aftësi të kufizuara që kanë arrit shumë nalt dhe e kanë dëshmuar që edhe ata mujnë edhe ata vlejnë. Mesajën për gjithë personat me aftësi të kufizuara është se të gjithë ju duhet të keni shpresë. Shpresa është gjithçka. Vjollca Deliu është antare e shoqatës Handikos në Ferizaj. Shoqat kjo e cila përmes projektet me BOEN, fokusimi në aftësi dhe ngritja e punësimit të grupeve të marginalizuara në Kosovë. Ka punësuar 40 persona me nevoja të veçanta, nën prej tyre në sektorin privat.